Shëndetje, sot do flasim për sistemimin e ngarkesës në mjet dhe transportit të saj, pasi dihet që sistemimi i ngarkesës los një rol të rëndësishëm në stabilitetin e mjetit në Lëvizje, por njëkohësisht, mos sistemimi i ngarkesës është një burim i madh aksidenti, bile edhe një mos sistemimi i ngarkesës është një nga sankcionet për mos sistemimi i ngarkesës, mbari një nga sankcionet që është bezulli i patentës, plus që ndalohet të qarkullohet me ngarkesë të pasistemuar mirë. Ngarkesa mirë është që të jetë në qendër të gravitetit të makinës. Mos sistemimi i saj, mos lidhja e saj mirë, mund të ndodhi që gjatë lëvizjes ngarkesa të shkojë para ose pas. Ne do flasim edhe për të gjitha rastet se çfarë ndodh nëse ngarkesa shkon para apo ngarkesa shkon pas. Ky është një mjet i ngarkuar në lëvizje normale dhe mjeti çfarë ndodh me ngarkesën gjatë frenimit. Në bazë bazuar në forcat inercisë, një ngarkesë pas sistemuar mirë, bën që gjatë kohës së frenimit të mjetit ngarkesa të spostohet para. Vajtja e ngarkesës para kuptohet që rul stabilitetin e mjetit në lëvizje, pasi një mjet e destabilizuar në lëvizje duhet që ngarkesa të jetë shpërndarë në lëvizje të lajshme. 2. Çon një mbi ngarkesë në sistemin e drejtimit, pasi sistemi i drejtimit, duke filluar që nga timoni deri te rrota drejtuese, rrota e para të mjetit, janë pjesë e sistemit drejtimit dhe një ngarkesë e çuar përpara kuptohet që do kërkohet një forcë më e madhe për të lëvizur timonin, i cili pastaj duhet të lëvizë rrota. Po kështu, një çuarje ngarkesës përpara rrit presioni mbi frenat e para, pasi tani frenat duhet të prodhojnë një peshë akoma më të madhe. I shikojmë rastet një pas një. Kërkesa e mjeteve. Ngarkesa e mjeteve duhet të vendoset në atë mënyrë që të rrie fiksuar mirë dhe të mos bjerë, të mos bëj zhurmë, ose të mos spostohet duke rrezikuar stabilitetin e mjetit, të mos pengoj pamjen e drejtuesit të mjetit, ose ta vështirësoj. Për shembull, spostimi i ngarkesës përpara sjell një paqëndrueshmëri të mjetit për spostimin e qendrës së gravitetit përpara, një ngarkesë më të madhe të sistemit të drejtimit edhe të frenave të përparme, një konsumim më të madh të gomave të përparme. Ngarkesa nuk duhet të kaloj masën e shkruar në lejen e qarkullimit. Ngarkesa nuk duhet të dalë nga përpara ose anash mjetit. Mund të jetë e dalë vetëm prapa nëse është i pandashëm, por nuk mund të dalë jashtë më shumë se 30-at e gjatësisë së mjetit, pra 30%. Për shembull, për një mjet prej 5 metër, dalja maksimale jashtë është 1 metër e 1/2, pra 30%. Kur ngarkesa është prapa, pjesa që del jashtë, çfarëdo që të jetë, duhet të sinjalizohet me sinjalin katror me përmasa 50 me 50 cm, i veshur me material reflektues me bija diagonale të bardha dhe të kuqe. Nëse ngarkesa del jashtë gjatë gjithë gjatësisë së mjetit, ngarkesa që del jashtë duhet të sinjalizohet me dy sinjale në skajin e ngarkesës. Sinjale duhet të jenë në mënyrë konstante, pingule me aksin e mjetit. Sinjali mund të përdoret për të sinjalizuar mjete me defekte që të heqin. Në motocikleta dhe ciklomotorët, sendet e transportuara mund të dalin pak jashtë anash në krahasim me aksin dhe mund të dalin jashtë në gjatësi në krahasim me trupin maksimumi 50 cm. Kjo është paneli që përdoret kur ngarkesa del ngarkesa është më e gjatë se mjeti dhe ne jemi detyruar ta nxjerrim në pjesën e pasme. Paneli është ka për masat 50x50, është me material reflektues që për të mund të rritë dukshmërinë e tij nga mjetet që vijnë pas. Atëherë, nëse kemi një ngarkesë e cila është më e gjatë sesa mjeti që ta transportojmë, që e transporton, atëherë, në mënyrë kategorike ndalohet që ngarkesa të dalë anash, ndalohet të dalë para, ndalohet të mbulojë fushpamjen e detyrues të mjetit. Ngarkesa lejohet të dalë vetëm në pjesën e pasme. Dhe atje ku del, pjesa e dalë nuk mund të jetë më gjatë se 30% e gjatësisë së mjetit. Atje ku del ngarkesa, në fund të ngarkesës vendoset paneli i cili nuk vendoset te kamioni apo te mjeti,
Porta ngarkesa dhe nuk tregon kamion që i ka dalë ngarkesa, po tregon ngarkes që ka dalë kamioni. Ne jemi interesuar që pjesa e fundit e ngarkesës së dalë të bëhet e dukshme për të bërë e dukshme nga përdorusit që vinë pas këtij lloji mjeti. Prandaj ajo varet te ngarkesa. Nëse ngarkesa del vetëm në një pjesë të mjetit, do vendosim një tabelë. Nëse ngarkesa del në të gjithë gjërsitë e pasme të mjetit, atëherë kuptohet që do vendosim dy tabela të cilat janë perpendikular me aksin e rrugës dhe janë të dukshme nga mjeti që vi nga pas. Ajo tabel, tabela pararse, përdoret edhe në rastet kur ne po tërheqim një mjet me kavë dhe mjeti që po tërheqet, mjeti i që ka defekt, atëherë në mungesë të sinjaleve të shëndritshme të rrezikut, duhet të vërë nga pas këtë tabelë që tregon që është një mjet që është duke u tërhequr. Tabela tregon vijet në mjetet që transportojnë materialet të rrezikshme. Kjo tabel shëmben për të treguar pjesa lartë shkallën e rrezikshmërisë dhe pjesa poshtë tregon llojin e lëndës së rrezikshme. Kjo ndodh pasi në raste aksidentesh duhet të dim se me çfarë lëndë kemi të bëjmë dhe në rast të zjarri duhet ta dim zjarfiksja të zgjedhi materialin e duhur për të fikur zjarrin e mundshëm. Shifra lart tregon shkallën e rrezikshmërisë, shifra poshtë tregon llojin e lëndës së rrezikshme. Ka një katalog ku thuhet 1203 shijesh kjo lëndë dhe kështu me radhë për të gjitha lëndët ka një numër të specifikuar. Përdoret, kuptohet, në mjetet që transportojnë lëndë të rrezikshme. Nëse mjeti e ka të ndarë cisterna në pjesë dhe transporton dy lloj materialesh të rrezikshme, atëherë kuptohet që do vijnë dy tabela të ndryshme ku secila nga ato do tregojë njërin nga llojet e mjeteve. Tabela shikojnë e bjerë dhe para dhe pas mjetit. Sinjali numër 304. Ne spjeguam që në distancën e parakalimit, ku spjeguam parakalimin, ka shumë rëndësi gjatësia e mjetave që do parakalohen. Nëse mua më duhet të parakaloj një mjetë gjatë, kuptohet që duhet të kem më shumë hapësirë nga krahu i kundërt, bosh pasi më duhet më shumë rrugë për ta parakaluar. Një mjet i gjatë kërkon më shumë rrugë për ta parakaluar sesa një mjet i shkurtë. Problemi është se kamionat si 9.3.5 ton që janë të shkurtë, si mbi 3.5 ton që janë të gjatë, në pamjen e pasme, andej në qoftë ata janë pas paranesh, kuptohet që ne shkojmë vetëm anën e pasme dhe ana e pasme edhe mbi edhe 9.3.5 ton ka përmasa të njëjta. Kështu që ne nuk mund të identifikojmë nga pas se çfarë kamioni është i shkurtër apo është i gjatë. Dhe po kjo informacion ne na duhet, sepse duke ditur që është i gjatë apo i shkurtër, ne do llogarisim hapësirën e parakalimit dhe duhet të sigurohemi sa hapësirë bosh ka nga krahu i kundërt. Prandaj, kjo tabelë vjet nga pas kamionëve mbi 3.5 ton për të sqaruar që këta kamion janë mbi 3.5 ton, janë të gjatë dhe duhet që të marrim masa më të forta për parakalimin e tyre, pasi një mjet i gjatë e kemi thënë që ka një distancë, kërkon një distancë më të madhe parakalimi. Dalloj nga pas, atëre, kjo tabelë, dalloj nga pas kamiona mbi 3.5 ton. Nëse kjo kamion tërheq nga pas edhe një rimorkjën mbi 3.5 ton, atëre mjeti bëhet akoma më gjatë dhe tani kemi të bëjmë me një kompleks mjetësh, ku të dy mjetet janë të gjatë. Dhe tashmë, akoma më shumë, duhet të marrim masa parakalimin, sepse na duhet akoma më shumë hapësirë parakalimi. Kështu që kjo vjen nga pas kamionëve, pas rimorkjeve të kamionëve mbi 3.5 ton për t'i dalluar. Dhe kuptohet, kur shikojmë tabelën e tillë, ne jemi të ndërgjeshëm dhe duhet ta dimë që kjo është një rimorkjo, para rimorkjes ka një kamion dhe kemi një kompleks mjetesh tani në këtë rast, i cili kërkon një hapësirë shumë të madhe parakalimi. Sinjalet për mjetet me masë më të madhe se 3.5 ton që transportojnë mallra. Këto sinjale reflektuese duhet të vendosen prapa në automjetet. Sinjalet me vija të bardha dhe të kuqe për kamionet, kurse në rimorkjot që transportojnë mallra, sinjale të verdha me bordura të kuqe. Shërbejnë për të lehtësuar shikimin dhe dalimin gjatë natës të mjeteve apo të ngarkesave të tyre. Dhe tani do flasim për tërheqjen e mjeteve në vari.
Tërheqja e mjetit në averi normalisht që bëhet me kavo. Dhe ajo kavo duhet të plotësojë disa kushte. Kushtet janë, duhet të jetë kavo e përshtatshme, kavo metalike, litar çeliku, apo litar të përshtatshëm, apo zinxhir metalik. Këto janë vetëm ato të cilat, me të cilat ne mund të tërheqim një mjet, pasi mjeti duhet të jetë i siguruar. Duhet të theksojmë që në autostradë nuk lejohet para, nuk lejohet tërheqja me kavo, pasi në autostradë ne kemi thënë kemi kursin e emergjencës, ku do lëmë mjetin, të hapim kraun të kursi emergjencës dhe pastaj në për do gjejmë një shesh pushimi kur sinjali SOS për të kërkuar ndihmë rrugore, teknike rrugore që të vinë të marrin makinën me korat rrez, pasi po e theksoj edhe një herë në autostradë nuk lejohet tërheqja e mjeteve në avari. Mjeti në avari gjatë tërheqjes do ishte është mirë aty ku është mbudur të ndezi dritat e emergjencës. Në mungesë të tyre, ky mjet duhet vari nga pas ose tre këndshin e rrezikut ose paneli që sapo pa me vijat bardha dhe të kuqe që shërben për dalluar ngarkesat e dalë nga pas mjetit. Ky është tre këndshi dhe nga pas ose ky panel në mungesë të sinjaleve të ndritshëm të rrezikut. Ky është mësimi për sa i përket ngarkesës së mjeteve. Përsa i përket dhe të rejhje së mjetër në avari, gjithashtu mësuam disa tabela identifikuse që identifikojnë lëndën dushme të rezikshme të transportuara nga mjetët të rezikshme, dhe njëkosisht mësuam tabela që dalojnë kamionat mbi 3.5 ton nga kamionat më të vegjil, dhe njëkosisht rimorke mbi 3.5 ton. E theksoj që një kamion quhet mbi 3.5 ton, atëherë kur pesha bosh e kamionit, plus ngarkesën maksimale që mund të marrë kamioni, të dyja bashkë shkojnë 3.5 tonë. Në këtë rast quhet 3.5 tonë. Nëse të dyja shkojnë bashkë 7 tonë, atëherë kamioni quhet 7 tonë. Dhe këtë informacion ne gjejmë në lejen e qarkullimit të mjetit. Ju faleminderit.